Vendimet e gjyqtarit Laurent Fuqia se me autoritetin e tij ka liruar persona me rrezikshmëri shoqërore për herë të parë janë kontestuar nga Prokuroria Përgjithshme në 2014 për të mbërritur te ankesa e dytë publike nga Ministri I Brendshëm Sajmir Tahiri më 12 mars. Referuar kronikës së 4 gushti 2014, Prokuroria Përgjithshme denoncoi publikisht Fuqin se kishte liruar nga burgu Erjon Sadikain, një shtetas të prangosur për qëllime ekstradimi. Së treti, vendimi datë 16/7/2014 të gjyqtarit të gjykatës së rrethit gjyqësor Flor, Laurent Fuqia, I cili ka vendosur shuarjen e masës së sigurisë arrest me burg për qëllime ekstradimi, duke urdhëruar lirimin e menjëhershëm për shtetasin Erjon Sadika. Denoncimi publik I prokurorisë së përgjithshme çuditërisht pas 2 viteve nuk pati asnjë rezultat se nëse u kryen hetim apo u verifikua ky rast. Por Fuqia vazhdoi detyrën duke dhënë sërish drejtësi në emër të shtetit shqiptar. 2 vite më pas, më 12 mars 2016, për të njëjtat arsye, lirim nga burgu të personave me rrezikshmëri shoqërore për këtë gjykatës, ankesa erdhi nga ministri I Brendshëm Sajmir Tahiri. Zyrtarisht ndaj gjyqtarit Fuqia ka nisur verifikimi nga inspektorati I Ministrisë së Drejtësisë, ndërsa ky rast pritet që të diskutohet edhe në mbledhjen e radhës të Këshillit të Lartë të Drejtësisë më 21 mars. Fuqia I cili prej vitesh është gjyqtar në gjykatën e Vlorës rezulton se në renditjen profesionale të gjyqtarëve të bërë për herë të fundit më 1 mars 2014 nga KLD është I 345-ti me 9 pik nga 186 pik që është kryesuesi I listës prej 361 gjykatësve.